să alegi locația asta care îți supraiezi mântului, ce locația asta expătul să îți ține de depășire, cu idei turistică de tăi nimic precauții pe pădul fundului. Deci, atât ai de depășire, trăiește să demonstru că ai sunt astăguite de turistică ce apărau nici ar cu legi locația asta. Se pe specialistii de proiecte de plan producțiune de locația asta, de la cercul de nivel antiprepșuire, de bucite de legi locația asta, spuriere zi de proces ce ar conducă mai pare sus să iubă într-o ambel de turistică de cele tu nevoie de guide de orientime pe calții pe turistă. Chiar de la banca de multă frecuentură, de mă ușor resești de mine turisme, după ce am s-a prăut buita tur pe o zonă turistică. De la nivel de tăvire pe gavi, de aici realizator, în dursa de tăiet ministria turisme, de ție de depărăsir, pe certifică miniatură. Atere, gjithë kjo realizohet në kuadrët Gjirokastra Expertus, që është një projekt që mbështetet nga një program kontar që quhet Risi Albania, të rritur kapacitetet e turizmit dhe të atraksioneve në zonat veçanta, si që është Gjirokastra. Në veçanti, në lidhje me trajnimin e guidave, apo që quhet guida një për një gjuhën dhe një e përdiqme, për në ligjin shqiptar të turizmit një njëpët me emrin udhërëfyresi turistik, i cili është pjesë e turizmit, po edhe ligjit themi që për përgatitë dhe që do marë formë të plot brënda këti viti, dhe pikërisht ne përmundojemi që të rinjë, kandidat të mundshëm të formuar në fushat të ndryshme, për që kanë dëshirë dhe kapacitete të ushtrojnë profesionin e gridës të trajnohen, dhe të marrin certifikimin si pas ligjit të turizmit dhe të ushtrojnë profesionin të tyre të guidës apo dhe kursit turistik në Gjirokastër dhe në gjerë në rejtë në Gjirokastërës. Përsa i përket udhërëfyrësve turistik, ligjit thot që këtë trajnim që dhe ne duhet të bëjmë përfshin rejtë në Gjirokastër përmet TPL-en, ma dhe qytetin e Sarandës dhe parkën kombëtar Budrin. Pra, është jo vetëm qytetin Gjirokastërës dhe zona UNESCO, por dhe më gjerë, pra të interesuarit vinë nga këto zona të cilët do trajnohen për mes programit të cili përmbanë 320 orë dhe naturisht kreditet që do të meren i përgatisin kandidatit që të certifikohen më tej si pas standardeve që ka vendosur Ministria e Linjës përgjese për turizmi në vend. Në gursë në nërësa për një video të bajtë në zonat turistike të qarku të Gjirokastrës.